Përshëndetje, ju njohi me lajmet flash. Gjykata themelore në Prishtinë i shpalli të pafajshëm ish komandantin e UÇK-s Fatmir Limaj dhe 9 bashkëluftëtarët e tij. Ata akuzoheshin për krime lufte në qendrën e ndalimit në Kleçk. Ekipi negociator i Kosovës për marrëveshjen e stabilizim asociimit mbajti takimin e dytë. Me këtë rast u tha se gjithçka do të jetë gati për nisjen e negociatave për më së anë që çon drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Tashmë është paralajmëruar se në vjesht Bashkimi Evropian do të nisë negociatat me Kosovën për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Në takimin e dytë të grupit negociator të Kosovës për MSA-n, kryeministri Hashim Thaçi kërkoi edhe një herë angazhim më të madh për përmbushjen e obligimeve të kërkuar. Për mua është e qartë se ky proces duhet të jetë i bazuar në tri shtylla, të cilat duhet i kemi ndërmend përgjatë këtij procesi. E para, eficienca kohore. Kjo marrëveshje duhet të negociohet dhe gjithë procesi duhet të përfundohet në një afat kohor sa më të shkurtër. Tani, me në bashkëpunim me Komisionin Evropian, jemi të akorduar që gjithë procesi duhet të përmbyllet deri në pranverë të vitit të ardhshëm. Është vërtet që vitet të fundit kemi pasur një dinamik të madhe progresive në kodet e agendës evropiane, por nuk kemi kohë për vetëknaqësi, por punët duhet vazhdoj me intensitet të vazhdueshëm. Edhe kryesuesja e ekipit negociator për marrëveshjen e stabilizim asociimit, ministra e Integrimit Evropian Vlora Qitaku, u shpreh se duhet të punohet me seriozitet për të kryer të gjitha obligimet që dalin nga kjo marrëveshje. Duhet të kuptojmë drejt që afatet kohore që do të vendosen në kuadër të marrëveshjes së stabilizim asociimit do të kenë karakterin e afateve obligative si pjesë e marrëveshjes kontraktuale me karakter ndërkombëtar. Mos përmbushja e tyre do të jetë mos përmbushje e obligimeve shtetërore ndaj Bashkimit Evropian dhe si e till do të paraqes penges të drejt për drejt në kuadrë të procesit negociues dhe integrues të Kosovës. Prandaj, ftoj të gjitha institucionet që nga fillimi i procesit të kenë parasysh kapacitetet administrative dhe financiare kur është fjala për zbatimin e obligimeve që derivojnë nga marrëveshja e stabilizim asociimit. Ndërsa zëvendës kryeministrja Mimoza Kusari Lila tha se duhet amendamentuar ligji për prokurimin publik para gjysmës së parë të muajit tetor. Te kapitulli prokurimit publik, ne kemi ndërmarr një iniciativë në kuadër të Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik për hapjen dhe amendamentimin e ligjit të prokurimit publik. Ky ligj ende nuk është prezentuar në qeveri. Megjithatë, sfida më e madhe me këtë ligj është prezentimi i këtij ligji para hapjes zyrtare të negociatave, gjithsesi para vizitës së komisionerit për zgjerim fylle në Prishtinë me 18 tetor, periudhë kjo pas së cilës ne nuk mund të përfshijmë shtesë amendamente të cilat ne i kemi paraparë për ndihmë sektorit privat gjithsesi prodhuesve të Kosovës. Prandaj thras këtu gjithë aktert e përfshirë në proces, në veçantë Ministrinë e Financave, që ligji me synimin e vërtet me synimin e mirëfill të cilin e ka, ndimin prodhuesve vendor të prezentohet në qeveri para kësaj date. Në këtë takim u bë e ditur edhe vizita që në tetor pritet ta zhvilloj në Kosovë Komisionari për Zgjerim i Bashkimit Evropian Stefan Fyle. Presidenti Atifete Yahyaga deklaroi se asnjë bashkëpunim në rajon nuk do të jetë i kompletuar pas pjesëmarrjes në Republikës së Kosovës si subjekti barabart dhe me të drejtat të plota. Këto komente presidenti Yahyaga i bëri në samitin e 5 të presidenteve të rajonit të Evropës Juglindore që u mbajt në Durrës. Yahyaga ka zhvilluar po ashtu takimet veçanta me presidentin e Malit të Zi Filip Vujanović si dhe me presidentin e Maqedonisë Gjorge Ivanov. Në takime është diskutuar për marrëdhëniet mes dy vendeve, bashkëpunimin rajonal dhe një varg temash me interes. Për vitin 2014, Kosova do të ketë pa dilem një stabilitet buxhetor dhe se do të ketë edhe rritje të pagave. Se kur dhe sa do të rritën pagat, ky vendim ende nuk është marrë. Kështu ka deklaruar Ministri i Financave Besim Beçaj në një konferencë për media me rastin e përfundimit të vizitës së delegacionit të FMN-s në Kosovë. Ai ka shtuar se me apo pa privatizimin e PTK-s, qeveria e Kosovës do të jetë gatshme të realizojë gjitha prioritetet e saj, përfshirë këtu dhe autostradën e 6 dhe gjitha investimet dhe projektet tjera.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri më tash ka certifikuar 92 subjekte politike për pjesëmarrje në zgjedhje lokale që do të mbahen më 3 nëntor. Kanë mbetur edhe 9 subjekte për certifikim në mesin e të cilave edhe lista qytetare Serbia. Udhëheqësja e zyrës për regjistrim të partive politike, Miradi Mavriqi, ka thënë se është KQZ-ja ajo që do të thotë fjalën e vet në mbledhjen e radhës për certifikimin edhe të 9 subjekteve të fundit që kanë mbetur pa u certifikuar. Pas heqjes së blokadave të ndërsjella në mes të Kosovës dhe Maqedonisë, sot ka filluar të bëhet çdo ganim i mallrave me origjinë nga Maqedonia që kanë destinim Kosovën. Ndërkohë edhe prodhuesit e miellit nga Kosova presin të vazhdojnë eksportin drejt Maqedonisë. Zëdhënësi doganave të Kosovës, Adriatik Stavileci, ka thënë se pas heqjes së blokadave dje ka mundur të verifikohet vetëm qarkullimi njerëzve dhe automjeteve drejt Maqedonisë pa paguar asnjë taks, ndërsa sot çdo ganimi i produkteve të Maqedonisë bëhet pa asnjë problem, edhe pse ka më shumë dërgeza se zakonisht. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ngushëlloi presidentin amerikan Barack Obama dhe popullin amerikan pas ngjarjes tragjike ku vran dhe u plagosën disa qytetarë amerikan. Në tekstin e ngushëllimit ndër të tjera thuhet se vrasja në Washington ka shkaktuar pikëllim tek miqtë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu në Kosovë po përjetohet rënd. Populli i Kosovës dhe institucionet e tij solidarizohen me administratën e SBA-s, me popullin amerikan dhe në veçanti me familjet e viktimave. Edhe ministri i punëve të jashtme Enver Hoxha i ka dërguar një telegram ngushëllimi sekretarit amerikan të shtetit John Kerry. Ndërkohë sulmuesi i cili u vra në ndërtesën e komandës së flotës detare të SBA-s në Washington, pasi që vrau paraprakisht 12 persona, u identifikua si Aaron Alexis, 34 vjeçar, ish pjestari ushtrisë së SBA-s. Nuk ka asnjë indikacion se Alexis ka qenë i lidhur me ndonjë grup terrorist dhe mbetet ende i paqartë motivi i sulmit. Mediat amerikane theksuan se Alexis në të kaluarën ka rënë në sy si një person jo stabil. Alexis, me prejardhje nga Teksasi, ka shërbyrë si marinar me garden oficer i klasit të tretë me kohë të plot nga viti 2007 deri në vitin 2011. Në flotën detare ai ka punuar në sektorin e logjistikës në Fort Worth në Texas. Nga flota detare u largua në janar të vitit 2012 për arsye të panjohura. Presidenti i SBA-s Barack Obama urdhëroi uljen e flamujve në gjysmështizë duke shprehur keqardhje të thellë për sulmin të cilin e cilsoi si sulm qyqar. Edhe pse nuk është qartësuar se pse Alexis është larguar nga flota detare, disa zyrtarë të flotës kanë deklaruar se ai është shkarkuar nga shërbimi për shkak të shkeljes së disiplinës ushtarake. Siç njoftuan mediat amerikane, ai ka qenë në konflikt me ligjin dhe ka qenë i përfshirë në dy incidente me armë zjarri. Prefekti i Washingtonit Vincent Gray njoftoi se gjatë sulmit janë vrarë 13 persona, përfshirë këtu edhe sulmuesin. A i gjithashtu qartësoj se gjatë sulmit janë plagosur 8 persona tjerë, 5 prej të cilive kam pësuar plagë më të leta dhe 3 të tjerë me plagë më të rënda. Në ndërko, autoritetet amerikane kanë ndërprerë kërkimin e ndimësve eventual të Alexisit, pasi që u konstatua se a i ka vepruar vetëm. Policia ishte vënë në kërkim të disa personave për të cilet mendoj se kanë qenë të përfshirë në sulmë. Bëhej fjalë për personat të uniformuar, por FBI kumtoi se hetimet janë ndërprerë. Sipas dëshmitarve okular, Alexis ka hapur zjarr nga kati i katërt i ndërtesës duke qelluar njerëzit që gjendeshin në kantinën në katin e partë të ndërtesës. Për shkak të sulmit janë shtuar masat e sigurisë në gjithë Washingtonin, në veçanti në Capitol Hill dhe shtëpinë e bardhë. Në ndërtesë punojnë rreth 3000 të punësuar, pjesa më e madhe prej të cilve arritën të largohen nga objekti në momentin e sulmit, pasi që dikush kishte aktivizuar alarmin kundër zjarrit. Përfaqësuesja e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Catherine Ashton ka përshëndetur publikimin e raportit nga ana e OKB-s për përdorimin e armave kimike në Siri, ndërsa ka kërkuar ndëshkimin e përgjegjësve për këtë sulm. Ndërkaqministri i jashtëm i Britanisë William Hague ka deklaruar se është e qartë se përgjegjësia për sulmin me gazin sarin bie mbi supet e regjimit të Asadit.
Në anën tjetër, Rusia dhe Franca nuk janë pajtuar në lidhje me atë se kush duhet të fajsohet për sulmet me arma kimike në Siri. Pas bisedave që zhvilloi në Moskë, ministri i jashtëm i Francës Laurent Fabius deklaroi se raporti i OKB-s nuk lë asnjë dyshim se përgjegjës për sulmin është qeveria e Sirisë. Por ministri i jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov theksoi se Moska ka arsye për të besuar se sulmi me arma kimike është ndërmarr nga ana e kryengritësve. Në Damask, ushtria e Sirisë ka theksuar se Turqia po përpiqet që të nxisë tendosjen në brezin kufitar, pasi që rrëzoi një helikopter sirian i cili kishte hyrë në hapësirën ajrore të Turqisë. Vivendin ton po mban më të kryesisht i vranët, i shoqëruar herëherë me rreshje shiu. Temperatura më e lartë e ditës ka shënuar 21 gradë Celsius. Ishin këto lajmet orës 15:00, për më shumë informacione vizitoni faqen ton të internetit rtv21.tv. Ju falenderojmë për momentin, miru pafshim.